Përshëndetje. Mësimi që do të mësojmë sot në lëndën e historisë për klasën e 9 ka titullin Arsimi, shkenca dhe kultura në Shqipëri gjatë viteve 1945-1999. Ky mësim është në librin e historisë klasën 9 në faqet 181 deri në faqe 184. Pra, aspekti kryesor që duhet ta theksojmë sa i përket kësaj çështjeje është fakti që pas luftës së dytë botërore, Shqipëria pati një prapambeturi të madhe në sferën ekonomike dhe shoqërore. Në këtë kuadër, prapambetja ishte e theksuar edhe në fushën e arsimit. Ndryshimet që ndodhen në rrafshin shoqëror, politik, ekonomik në trevat shqiptare përfshin pashmangshëm edhe arsimin. Kjo sepse kishte filluar reforma arsimore dhe çështja e arsimit ishte intensifikuar, mirë po kjo u shoqërua edhe me vendosjen e ideologjisë komuniste në plan programet mësimore, gjë që bënte që këto zhvillime në arsim të ishin të mangëta, pasi çdo aspekt i arsimit ishte ideologizuar me përmbajtje komuniste. Tregues sa i përket kësaj çështje i nivelit të ultë të arsimit, është edhe fakti që në këtë kohë analfabetizmi në Shqipëri ishte në shkallën mbi 80%, kishte numër shumë të vogël të shkollave fillore, numër jashtëzakonisht të vogël të shkollave të mesme, pra vetëm 6 sosh në gjithë Shqipërinë, dhe po ashtu në gjithë territorin e Shqipërisë nuk kishte asnjë universitet, pra nuk kishte arsim të lartë. Për ta kuptuar ideologizimin e arsimit shqiptar, mjafton të theksojmë apo të lexojmë një deklarat të udhëheqësit të Shqipërisë të asaj kohe, Enver Hoxhës. Pra, ai thot, shkolla jonë do të pësoj ndryshime në formë, strukturë dhe përmbajtje. Vetëm një gjë nuk do të ndryshoj kur. Shtylla e saj kurrizore, e cila do të udhëheqë atë në çdo drejtim e në çdo transformim, të saj do të jetë filozofia marksiste-leniniste. Pra, këtu e kuptojmë që ideologizimi s'ka i shumë komunist i arsimit, dhe më thëmë poti pasoja afat gjata për arsimin në Shqipëri, dhe jo vetëm për arsimin, por në fakt për të gjithë shoqërinë shqiptare. Po ashtu, aspekt më rëndësi i kësaj kohe ishte zhvillimi i arsimit, dhe më thëmë për pavarësisht ideologizimi që ishte bërë nga ona e komunistëve, sepse me këtë u synua zhdukja analfabetizmit dhe kjo marë parasysh pro dalimet gjinore dhe dalimet e tjera të aspektit social, dhe në fakt në këtë kohë kishte rezultatet të prekshme të përmirësimit të gjendjes në arsim. Po ashtu, me reformat arsimore parashikohej krijimi një rrjeti të gjerë konviktesh, kryesisht për fëmijët e fshatarve dhe të familjeve të varfra, që ju jepëshin pra bursa shteti për fëmijët e tyre për shkak të pamundësisë për ta zhvilluar procesin mësimor dhe shkollimin në vendet e tyre. Njëkohësisht me reformat arsimore u miratua edhe shkollimi fillori detyrueshëm, të cili do t'i nënshtroheshin të gjithë fëmijët nga mosha 7 deri në moshën 14 vjeçare. Në fakt, këto nisma, le të themi, ligjore apo këto reforma arsimore në Shqipëri ishin marrë edhe më herët, mirë po arsyeja pse nuk ka pasur sukses më herët kjo iniciativë, le të themi, për shkollimin e detyrueshëm të gjithë fëmijëve, është fakti që në atë kohë as nuk ka pasur kuadër profesional të mjaftueshëm të mësimdhënësve dhe as nuk ka pasur mjete financiare për të ambuluar, domethënë, aspektin financiar të shkollimit, pra infrastrukturën shkollore e kështu me radhë. Në këtë kohë po ashtu zënë fill edhe revistat e para pedagogjike, pra si Shkolla e Re, Bota e Re, Arsimi, që në fakt janë, do me thonë, revistat e para të karakterit pedagogjik në Shqipëri dhe patën një rol më rëndësi në arsimin shqiptar.
Po ashtu lufta kundër analfabetizmit kishte karakter tet pozitiv për Shqipërinë, sepse në fakt ishte parakusht për zhvillimin e një shoqërie normale dhe të emancipuar dhe njëkohësisht për zhvillimin e gjithëmbashëm të Shqipërisë, ku përfshihej normalisht edhe aspekti ekonomik. Pra, në vitin 1949 u mbajt një konferencë kombëtare e zhdukjes së analfabetizmit, me të cilën filloi fushata përfundimtare dhe e cila përfundoi në vitin 1955, ku arrit të zhdukej analfabetizmi në Shqipëri për të gjithë njerëzit nën moshën 40 vjeçore. Por pra kjo pavarësisht faktit që ndikimi i ideologjisë komuniste në arsim ishte shumë i madh, kjo pati rëndësi të madhe sepse për herë të parë në fakt shqiptarët u renditën përkrah popujve të civilizuar sa i përket, domethënë, aspektit të arsimit. Pasi numri i njerëzve që domethënë nuk dinin shkrim lexim në këtë kohë ishte shumë i vogël. Njëkohësisht, duke qenë se Shqipëria në këtë kohë nuk ishte universitet, shkollimi i të rinëve shqiptar bëj kryesisht në vendet e lindjes, me cilat Shqipëria kishte marrëdhënie të mira politike, si në Bashkimin Sovjetik, Çekoslovaki, Poloni e kështu me radhë, por pas prishjes së Shqipërisë me Bashkimin Sovjetik, shteti shqiptar u orientua për shkollimin e të rinëve në Republikën Popullore të Kinës dhe në vendet e tjera alternative. Pra këtu kryesisht janë vendet si Franca apo Italia, me të cilat shteti komunist kishte një nivel, le të themi, të marrëdhënieve ekonomike, normalisht që nuk kishte marrëdhënie të afërta politike për shkak të sistemeve të ndryshme dhe të vetë politikës së shtetit shqiptar, mirë po sa i përket shkollimit të rinëve, është bërë pra edhe në vende si Franca dhe Italia e Gjetiu. Ndikim e rëndësi sa i përket arsimit të kësaj periudhe, pa dyshim kishte themelimi i Universitetit të Tiranës me 16 shtator 1957 dhe konsiderohet pra kjo ngjarje si një ndër ngjarjet më të rëndësishme sa i përket arsimit shqip të shekullit 20. Pasi ishte universiteti pra i parë i themeluar në trevat shqiptare. Po ashtu aspekt më rëndësi ishte edhe Kongresi i Drejtshkrimit, i cili u mbajt në vitin 1972 dhe i cili përcaktoi rregullat e drejtshkrimit të gjuhës letrare shqipe. Pra, në fakt rregullat e këtij kongresi janë funksionale edhe sot e kësaj dite në të gjitha trevat shqiptare, edhe pse në fakt, domethënë, ka pasur akuza sidomos pas salonit të komunizmit se edhe pse në kongres kanë marrur pjesë domethënë antar apo delegat nga gjitha trevat shqiptare, pra nga Kosova, normalisht Shqipëria, edhe domethënë arbresh nga Italia e kështu me radhë, mirë po është vërejtur një mbizotrim sa i përket domethënë Kongresit të Drejtshkrimit i ideve dhe i rregullave të drejtshkrimit të domethënë dialektit tosk, kashi dialektit geg, kjo pjesërisht edhe për faktin se udhëheqja e Shqipërisë asaj kohe kryesisht ishte e jugut dhe domethënë me këtë lidhet edhe fakti që ata i kanë dhënë përparësi domethënë zhvillimit sa i përket drejtshkrimit më shumë të dialektit tosk. Po ashtu, zhvillim rëndësi ishte, përveç normalisht themelimit të Universitetit Tiranës, themelimi i instituteve e qendrave të tjera studimore, si që ishte Instituti Historisë, Instituti Gjuhësisë Letërsisë, Instituti Kulturës Populore, ai Fizikës Bërthamore, dhe qendrat të tjera kërkimore të cilat patën rëndësi për zhvillimin e gjithëmbashëm të Shqipërisë. Po ashtu gradualisht gjatë këtyre viteve pra u rrit numri studentëve dhe i stafit akademik, duke u bërë institucion pra Universitetit Tiranës i respektuar edhe në aspektin shkencor dhe akademik. Këtu po shihet pra pamja e Universitetit Tiranës pra në vitet e para të themelimit. Pra këtu po e shohim edhe propagandën nga sistemi komunist sa i përket çështje së arsimit, ku le të themi mbizotronte ajo thënia në njërën dorë armën, në tjetrën kozmën, ku të rinjt edukoheshin në frymën komuniste
dhe ideologizimi, do më thonë, ishte që nga shkolla filore deri në universitete. Kurse në pamjet që po ishin në anën e djathtë, do më thonë, janë pamjet të ashtu quajturave aksione vullnetare, ku të rindë dhe fëmijet në zyrtarisht ishin aksione vullnetare, edhe pse ishin të detyruar në fakt të merrnin pjesë në to, kryesisht gjatë pushimeve të verës, dhe ku ndërtoheshin nga këta vullnetarë, do më thonë, vepra të ndryshme infrastrukturore, kryesisht hekurudha, udhë apo të ngjashme. Po ashtu kur flasim për kontribusit më të mëdha apo veprimtarët më të mëdhtë të dalluar të arsimit në Shqipëri pas luftës së dytë botërore, padyshim që duhet të përmendim personalitete apo veprimtarë si Eçrem Çabej, Stario Spase, Vedat Kokona, Hysni Miziri e të tjerë. Edhe pse në fakt këta kryesisht janë marrë edhe me fushat e ndryshme, kryesisht me letërsi, mirë po kontributi fillesor i tyre ishte në fushën e arsimit. Po ashtu zhvillime më rëndësi ishin themelimi i teatrove, kinostudiove, muzeve të ndryshëm, mirë po nga të gjitha fushat e kulturës filloi të përhapi i ashtu quajturi realizëm socialist, që nënkuptante si pas një përkufzimi realist në form dhe socialist në përmbajtje, ku a i zhvillua fillimisht në bashkimin sovjetik, më pas edhe në gjitha vendet e Evropës lindore, dhe përcaktohi si forma zyrtare e krijimit artistik me qëllimin e lidhjes së artit me ideologjin. Pra, njëkohësisht ishte zhvilluar edhe letërsia e kësaj kohë, pra e realizmi socialist, me shkrimtarët më përfaqësues të asaj kohe si Ismail Kadare, Jakov Xhoxha, Drit Ragolli e kështu me radhë. Pra këtu po e shohim një pamje të pikturës të kohës së realizmit socialist, ku edhe pse në fakt paraqitet pamje le të themi reale, megjithatë kjo është në funksion të kultit të individit, ku në këtë rast paraqitet Azam Enver Hoxha me kultin e udhëhecit si njeriu që i dëgjon të gjithë, si njeriu i popullit, si udhëhec si den, si udhëhec si cili i dëgjon hallet e popullit, i përgjigjet atyre, por në fakt ishte krejt e kundërta dhe në këtë rast edhe arti ishte kthyer në mjet propagande. Dhe pasi ta keni lexuar mësimin i cili gjendet në librin e historisë së klasës 9 dhe pas këtyre minutave që zhvilluam orën mësimore, juve për detyrë ju mbetet pra të plotësonin një tabel që do më thonë prafërsisht të bënin këtë formë edhe në njërën anë të përshkruani arritjet kryesore të kulturës dhe të arsimit në Shqipëri në këtë periudhë dhe në anën tjetër të përshkruani se çfarë mangësi apo dobësi ka mundur të ketë sistemi arsimor, kultura apo edhe shoqëria shqiptare në përgjithësi. Pra të ndani në njërën anë të shkruani ato që kanë qenë përparësi, kurse në anën tjetër ato që kanë qenë mangësi sa i përket kësaj periudhe. Një herit ju rekomandojmë edhe materiale shtesë të cilat mund ju shërbejnë për të mësuar nëse ju jeni interesuar për të mësuar më shumë për këtë njësi mësimore, pra janë materiale për lexim për propagandën e diktaturës komuniste e cila do më thonë ishte në atë kohë shumë e fuqishme, po ashtu dokumentar për personalitetet e arsimit si Kahneman Ylli, cili ishte një ndër kontributorët më të mëdhtë të Universitetit të Tiranës, dhe dokumentar Feja dhe komunizmi që përshkruan shoqërinë shqiptare, zhvillimin e arsimit dhe perceptimin e shqiptarëve për këto çështje. Deri në orën tjetër, mirëmbëjtje.